Përvoja si zëdhën se fushatës së partiz demokratike për zirët e 25 prilit dhe tashmë si drejturesha e komunikimit për foltoren, Floriana Garo rëfen në qim peka pse pëse zjodhit jetë për kraj shkru ministri Sali Berisha. Si pas Garos nga foltoria për të largimin e bashës dhe rikthimin e Berishës i cili do të hap partin demokratike. Bit gjitha, duhet jetë largim i lullësim bashës. Dhe Ve vetëm zoti Berisha mund të bëjë. Gatë gjitha ta që kanë provuar, vetëm, vetëm Zoti Berisha. Dhe unë po jam shumë e sinqert, unë mendoj që Zoti Berisha është një lider jashtë zakonëshëm. Dhe që do t'i frëmzoj e do t'i motivoj gjeneratën e re që ta përqafojnë partin demokratike, ashtu të hapur, të fort dhe të bashkuar. Kështu që unë shoj largimin e Zotit Basha, rikthimin e Zotit Berisha, dhe hapjën e partiz demokratike për një brezë të rri. Garu të regon dhe se deklaratun përfitorin e zjedeve të 25 prillit nuk e ka besuar as vetë kër e ka thënë, duke shtuar se shëndar me bashën në mënyrë të quditshme dhe thekson se ka pritur edhe një analiz të thellë për humbjen, por as kush nuk reagoj si pasaj. Herën e fundit ku unë kam thënë që ne pofitojmë, ishte gjëja e vetme, ku unë jam ndjerë shumë keqë sepse më është dashur që... Të për Tak, të lecoj. Ka qenë një gjithë pas një të pesë për Dhe kam më që ishte normale që pas një humbjeje shumë të trisht, Ose pas një fitore, ose pas një basha. Kam pritur një mbledhje, kam pritur një diskutim për gjëra që funksionuan, për gjëra që nuk funksionuan, pse humbëm, si humbëm, asgjë. Heshtje, heshtje, heshtje. Adi. Dhe më ka bërë jashtë zakonisht për shtypja. Tek sa vlerëson figurën e Berishës dhe beson se nëse a i do të ishte kretari partiz demokratike në 25 pril, do i kishte fituar ato. Ga në tjetër të regon se si qytetar amerikane, kë status nuk e ka penguar që të i bashkojt foltores, edhe pse ishkre Ministri Berisha është shpadur në në grata nga shtetit e bashkurat Amerikës. Madje në këtë dhe të re, ka kundur edhe vjerën e saj, po shprehet se ajo është e lirë të mendoj edhe ndryshe.